Përshëndetje miq, sot kemi marrë një patatinë kështu, apo jo gjyshi? Po. E, kemi marrë këtë dhe kemi një libër në Patos, po unë nuk jetoj këtu zakonisht jetoj në jetën tjetër. Po. E, kam marrë dhe një tas, se të edhe patatinë. Tani, unë kam ble vetëm një, se atë të bleva 5 copë, po nuk më doli videoja gjithë. Ja kërkojmë shansin vetëm të kjo një sot. Po. Dhe kam shumë frikë. Ja të shikojmë se çfarë do dalë. Bëhet zbrazja. Okej. Shikoni ju të parë. Mami më shiko. Nuk shiko asgjë. Ë. Numri 5 i atij iPad-ëve. S'ka më. I iPad-ëve? Po. Nuk e di e kam, apo jo se nuk e kam librin. E mirë, dhe mbash në shtëpi. Po. Po nuk e di. Është për iPad ky. Jo, nuk është për iPad, është për kufje. Dhe, për kufje, mirë, na duhen kufje. Po. Ja, të shikoni të gjithë. Dhe Po. tani dojmë patatinat. Fillojmë Që patatinat. videoja kaq ishte, mirupafshim. Mirë, hajde mirupafshim.